Partia Demokratike e Rithemelimit akuzoi kryeministrin Rama se vendimet e tij arbitrare po i kushtojnë miliona euro buxhetit të qytetarëve, ndërsa solli në vëmendje rastin e fundit të kompanisë gjermane MS. Gjykata e arbitrazhit ndërkombëtar rrëzoi kërkesën e qeverisë Rama dhe vendosi në favor të kompanisë gjermane MS, duke hapur gjykimin në themel të çështjes për një dëm 40 milion euro, shkaktuar kësaj të fundit nga vendimi për ta kthyer në resort Portin e Durrësit. Me këtë vendim të arbitrazhit, për fat keq, 40 milion euro të taksave të shqiptarëve mund të konsiderohen të humbura. Antari kryesisë së PD-së së Rithemelimit, Eno Bozdo, solli në vëmendje rastin e Agon Channel, pronarit të së cilit, qeveria i detyrohet 110 milion euro për shkak të mbylljes arbitrare të televizionit. 9 vjet më parë, interesi politik dhe fiksimi personali Edi Ramës për të zhdukur një media që nuk e kontrollonte, Agon Channel, bën që shqiptarët të heqin nga arka e kursimeve kombëtare 110 milion euro që duhet t'i kalojnë beketit. Ramës nuk e hyn gjëm në këmbë, sepse parat u merren shqiptarëve dhe jo në llogaritë offshore të kryeministrit dhe të bandës tij. Sipas Bozdos, kapriçot e kryeministrit janë të ngjashme me ato të çdo autokrati në botë, por këto vendime shumë shpejt do të marrin fund.